pa diskutim që jam një kontradikt. Kam dy ide të kundërta në kokë dhe I besoj të dyja. Të dyja më pëlqejnë ose të dyja më zhgënjejnë. E shoh veten duke mbajtur ekuilibrin dhe duke bërë akrobaci mbi një fije floku që lidh dy skajet e krijimtarisë time. Parajsën dhe ferrin. Kam mbetur I mbështjell me aromën e karnevalit shkodran dhe me aromën e barit, ku fëmijëria ime nuk donte të bënte gola, por spektakël, shumë spektakël. Dhe kur flas për spektakël, nuk e kam fjalën për këtë lloj shkaravine. Këto janë përpjekje dëshpëruese për të krijuar një emocion. Doja që lapsi im të luante futboll mbi letër dhe topi të jepte ngjyrë kompozimeve të mia. Unë jam Jon Kraja, jam piktor dhe më pëlqen të pikturoj të bukurën. Bukuria godet ndjeshmërinë. Prandaj jam kurioz për gjendjet që ajo krijon. Para sa jam thjesht një spektator duke pritur që mrekullia të ndodh. Kant thoshte se e bukura të pëlqen pa koncept dhe pa qëllim. Mendoj se një pikturë e mirë të lë pagoj. Unë nuk shprehem dot përpara një vepre të bukur. Pikturë gjestuale, figurative, abstrakte nuk kanë rëndësi për mua. Magjia e saj po. Një pikturë është e bukur edhe pse nuk konceptualizohet. Njerëzit sot shohin shumë dhe ndjen pak. Dua që ata të marrin nga piktura ime emocionin dhe jo domethënien, sin muzikë. Kjo është piktura e parë e këtij cikli mokri, edhe atëherë nuk quhej mokri, atëherë ishte para 2-3 vjetësh. Ishte një atmosferë, një situatë tjetër. Interesante është me këtë sepse jam marr shumë me çështjen e duarve, me problemin e duarve. Inspirimi më të shumë ka qenë në Muze d'Orsay pata parë Origin of Life të Kurbes. Edhe për kohën më duk një diçka më shumë se sa pornografike. Megjithatë që ndrojnë vlera të tilla që ndrojnë shumë në kohë dhe janë gjithmonë burim frymëzimi për drejt asaj që mua më pëlqen shumë, që quhet mister. Mendoj se arti është zemër dhe jo tru. Kur jemi përpara një vepre arti, ne sillemi sikur jemi përballur me admirimin e një perde. Por harrojmë se perda është vraga e plagës së guaskës. Plaga është sakrifica e artistit për ta kontaminuar veten me çmenduri. Sepse çmenduria krijon arsyeja, jo.